Drejtuesi politik I Partisë Socialiste, Bledi Çuçi, zhvilloi një takim me prodhues të ndryshëm të verës, vajit të ullirit dhe produkteve të tjera lokale në Vlorë, bashkë me kandidatë për deputet Eriona Ismaili dhe Piro Vëngu. Çuçi theksoi rëndësinë e markës shqiptare, promovimin e produkteve tona dhe ruajtjen e traditës si një formë të shtuar vlere në ekonomi dhe sidomos në sektorin e turizmit. Mëtej, ai evidentoi disa nga nismat e tij gjatë kohës kur ishte ministri I bujqësisë, si ligjin për vreshtarinë, ligjin për certifikimin e produkteve të origjinës apo eksportit për mjaltin me Kinën, produkteve blegtorale në SBA. Qenë që edhe besoj fort ke brandi shqiptar, edhe një pjesë këtu e din përpjekjet që kam bërë unë kur kam qenë ministër bujqësie për të promovuar brandin shqiptar. Kam hapur certifikatat blegtorale të prodhimit blegtoral në produkteve të blegtorisë me Amerikën, me Kinën, për mjaltin me Kinën. Pra jam nga ata tifoz të produktit shqiptar, kam iniciuar, nuk arrita ta miratoja dot, por ligji për vreshtarinë edhe për verat është produkti im, e mbani mend shumë mirë me 1000 takime. Ne besojmë fort që Europa është bashkim I vendeve në diversitet. Dhe ne duhet ruajmë fort, jo vetëm ta promovojmë, por duhet bëjmë gjithçka që ta ruajmë gjën origjinale tonën. Diversitetin që ne kemi, që do jetë një pasaportë përfaqësimi në Bashkimin Evropian. Dhe gjërat më me vlerë që mund thuhet përveç kulturës, traditës, të shumë gjërave që tashmë janë edhe në UNESCO, pa diskutim që janë edhe këto produktet bujqësore që lidhen me origjinën e fidanëve të vreshtarisë apo të ullimve e kështu me radhë. Mëtej, ai kërkoi që prodhuesit të fokusohen më shumë tek cilësia dhe ruajtja e traditës sesa tek sasia. Në këtë formë, ne mund të bëhemi konkurrues me tregun ndërkombëtar, ka theksuar ndër të tjera Çuçi. Ne nuk konkurrojmë dot me sasi. Ne duhet konkurrojmë me cilësi. Dhe ne duhet fokusohemi pikërisht ke promovimi, subvencionimi I cilësisë autoktone shqiptare, sepse ne mund të konkurrojmë me çmime. Ne nuk e mbysim dot as Spanjën, as Italinë, as Francën me vera, as me vaj ulliri. Nuk e mbysim dot as Greqinë, as Marokun, as ku diun, gjithë Mesdheun që ka vaj ulliri. Se ne nuk arrim dot në sasi të tilla. Ajo që duhet bëjmë ne është që duhet ta ruajmë fort, ta kultivojmë fort gjën shqiptare autoktone që kemi, që e bën specifik produktin, në mënyrë që duke e promovuar pastaj kudo të konkurrojmë me çmim edhe me cilësi.